Si pas ekspertëve të shëndetit publik, një në 5 persona tërheq më shumë shkonjat se sa të tjerët. Grupi i gjakut. Për arsye gjenetike, lëkura prodhon një lloj sinjali kimik që tregon grupin e gjakut dhe mushkonjat kanë më shumë tërheqje për këtë pjesë të njerëzve. Nëse grupi juaj i gjakut është 0, situata paraqitet edhe më e rëndë, pasi rezulton se mushkonjat tërhiqen dy fish më shumë nga ky grup gjaku. Bipesha. Një tjetër faktor që i tërheq më shumë mushkonjat është dioksidi i karbonit që prodhon organizmi i njeriut me anë të frymarrjes së djersës. Për pasoj, kush prodhon më shumë, siç janë personat bipesh, kanë tendencën të tërheqin më lehtësisht mushkonjat. Një aleat i madh i mushkonjave është bira. Nëse keni pirë qoftë edhe një kanaçe të vogël me birë, keni më shumë shanse që të pickoheni prej tyre. Ngjyra e veshjes. Mushkonjat e identifikojnë prenë e tyre nëpërmjet ngjyrave. Ngjyrat që dallojnë më kollaj, si e kuqe apo e zeza, tërheqin më shumë. Shtatzënia. Një grua shtatzan prodhon në fakt 21% më shumë dioksid karboni në raport me femrat jo shtatzëna. Një faktor ky që tërheq akoma dhe më shumë këto insekte të bezdisshme.